Administrata amerikane ka zyrtarizuar një objektiv të ri ku synon që deri në vitin 2030 gjysmë e makinave të shitura në treg të jenë elektrike. Për këtë objektiv do na flas më shumë Sara nga Kubi. Po Bruna, qeveria amerikane ka vendosur së fundmi një objektiv ku gjysma e të gjitha shitjeve të makinave të reja që do të prodhohen në Shtetet Bashkuara të Amerikës do të jenë elektrike, kjo deri në vitin 2030. Dy nga objektivat kryesorë që ka vendosur administrata e presidentit Joe Biden janë së pari prodhimi sa më shumë baterive elektrike dhe së dyti shtimi i numrit të makinave si elektrike, por edhe atyre hibride. Ndërkohë Biden e ka nënshkruar këtë urdhër ekzekutiv të këtij objektivi së bashku me përfaqësues nga kompani të njohura të automjeteve si për shembull kompania e Ford, General Motors dhe anëtarët e sindikatës së bashkuar të punëtorëve të auto. Gjithashtu prodhuesit e automjeteve janë duke mbështetur gjerësisht këtë objektiv të ri ku kërkohet që 40 deri në 50% të makinave që do të shiten deri në vitin 2030 të jenë automjete të elektrike. Gjithashtu, sipas këtij objektivi të ri, kërkohet që nga viti 2023, makinave të reja të lëshojnë në 10% më pak emetime të, gazeve serë. Një objektiv i këtill nga administrata amerikane është bërë kryesisht për të luftuar ndryshimet klimatike që po ndodhin gjerësisht në të gjithë botën momentalisht.